Gjatë bisedës disa herë cekët do të thotë fjalën hijret. Mund pak më detajisht të flitni rreth fjalës hijret? Fjala hijret padyshim do thotë është fjalë arabe, çka kur përkthehet do thotë arabisht, do thotë terk, çka shqip do të thonë fjala terk braktisje apo lanje e një vendit. Ndërsa në atë aspektin e shariatit islam, fjala hijret do të thotë me u shpërngul prej një vendit në një vend tjetër për hir të Allahut azza wa jall, sikur çka e kanë bën do thotë sahabët në kohën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, të cilët për shkak të fejes, se nuk kanë mund me i praktiku obligimet e tyre fetare në Mekë në atë kohë, se sundimin e kanë pas do thotë mushrikët, e kanë janë shpërngul do thotë prej Mekës edhe kanë shkuar në Medinën e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Do thotë fjala hijret në atë kuptimin ton fetar do thotë braktisje apo shpërngulje prej një vendit në një vend tjetër për karakter fetar. Ashtu që fjalën hijret dietarët islam në kohën e sodit e komentojnë edhe pak më gjanë. Secili njeri i cili do thotë i braktis gjunohet e veta, edhe i braktis do thotë haramet edhe i braktis gjëra të cilat janë të ndaluara për hir të Allahut azza wa jall, do thotë e ka vlerën e atina i cili ka bë hijret. Kur folmi për hijretin, e shohmi një element të rëndësishëm se pasi që shteti islam e ka marrë forcën e vete dhe muslimanë do thotë kanë dominuar do thotë në shoqërinë e atëhershme, ka prej dietarëve islam të cilët thonë se hijreti pra me përfundimin e Kuranit ka mbaru, do thotë mo hijret nuk ka, por muslimanë do thotë duhet me qëndru në për vendet e veta edhe me i mbrojtën vatanet e veta. Kjo është shkurtimisht sa i përket do thotë punës hijretit, edhe pse hijreti ka do thotë domethënie të mëdha edhe ka do thotë një histori të madhe, të cilën histori shpeshherë manifestojnë në për raste të netëve të cilat bëhen me vlerën e hijretit apo të cilat bëhen me manifestimin e hijretit.